Me deputete të dy krave politike, edhe të majtë dhe të djatë. Sepse mbajmën dhe Ali Beaj në parlament këtë ta, ora na thoni çfarë është, se ndoshta si jemi kundër, po na thoni çfarë është. Derisa unë gjej të gjitha dokumenta siç u thash, 4 marrëveshje dhe 15 shtojca marrëveshje, dhe duhet të them një gjë, ne themi gjithmonë që djalli fshihet në detaje. Të gjitha marrëveshjet që kemi patur në Shqipëri, po ju kujtoj Rapiskanin, po doni, po ju kujtoj Sicmën e pullave fiskale, po ju kujtoj edhe marrëveshjen e karburanteve. Të gjitha këto që i përmende, të gjitha me probleme, të gjitha që ne paguajmë kosto ekstra, nuk kemi parë këtyre, cilët janë rregull me veten e tyre, rregull me ligjin, por nuk janë rregull me ne. Asnjëherë në këto marrëveshje nuk kemi parë shtojse të marrëveshje ose anekse. Po, se janë panegociueshme, se përndryshe të shkosh një kanë të përtare të arbitrajët. Ky projekt ka 15... Puna është mos shkojmë dhe ratë, puna është mos përsërisim gabimet, që kemi bërë dje dhe pardje. Shumë e drejtë. Ky projekt ka 15 anekset të cilat janë në celularin tim. Dhe duhet ishën celularin e çdo njeriu, sepse janë bërë publike në webin e Komisionit Parlamentar të Ekonomisë dhe të Financave. Unë i kam marrë që gjitha aty, dhe ja u kam dhënë deputetëve që kanë kërkuar. Pra, në qoftë se ndiqni këtë logjikë, gjithë informacioni që duhet për këtë projekt është publik, është i dukshëm. Unë e kam dhënë në 3-4 televizione kur më kam ftuar, e kam bërë tek institucione ku punoj kështu me radhë. Aty gjendet çdo gjë që kërkohet. Nëse ju thoni 60% me 40%, po ju them, janë dy kompani. Një kompani që ka 40% zotin Alavar dhe 60% ka familjarët e tij nga Dubai. Pra kjo kompani regjistrohet në ÇKB dhe është kompania e parë Durrës Yacht Marina. Një kompani e dytë quhet Durrës Marina dhe është kompani që ka pjesën e Arabari dhe 33% e kësaj kompanie i ka ADSC, që është kompania, i ka portit e tali Durrësit. Pra, të dyja kompanit janë duke u regjistruar në ÇKB sepse ende nuk është kryer proces. Këtu u bëri debat shumë i madh dhe thanë që si ka mundësi që investitori që vjen, që ka përfituar status strategjik dhe këtë status strategjik, në qoftë se do të jepja sepse i ka me data, po nuk duhet të orxhoj kohë, është miratuar në të gjitha institucionet. Dhe askush nuk e ka parë cilë është vendimi i Komisionit Investimeve Strategjike, KISIT. Në qoftë se merr vendimin e KISIT, nuk ka asnjë ide dyshimi, nuk mund të mbetet asnjë mjegull sepse e ke të gjitha të shkruar aty. Tani po them, në momentin që u bë ky material, në momentin që dolën të gjitha këto zhvillime, morën planin e biznesit, sepse një ekonomist, një financiar është i detyruar që të shofi çfarë do hedh, çfarë do marr. Të dyja kompanitë që thash, kompania shqiptare ka i probleme të mëdha, sepse tërë njerëzit tani po thonë dhe në rrugë më takojnë dhe më thonë që si ka mundësi që ai do marr dhe truallin, edhe detin dhe bregdetin. Jo, truali, deti dhe bregdeti mbeten pronë e kompanisë shqiptare, pra mbeten pronë e qeverisë shqiptare. Një, kupte, kompania shqiptare, të gjitha, truali ku do ndërtohet, bregdeti dhe deti. Tani, kemi dhe detin. Jo, deti pastaj pushti dhe ky deti. Jo, po kemi dhe deti, po kemi patur në ekol. Kemi patur këtu që kemi shitur deti. Edi që kemi, jo, kështë ideja është nga një koncepti i leasing, pra të më thënë, ideja është ky projekt e jep tokën për dorim në ujdi për 99 vjetë, për shkështë bëhet në zdo vëndë. Projekt, jo, ky projekt, tokën e ka të kompanisë që është aksionare. Kjo kompanie që u thash ATSC është aksionare, është kompani shtetërore. Dhe për të hyrë me kapital, sepse ti nuk mund të bësh një marrëveshje joint venture, që të mos kesh kapital, ti nuk hyrë me duar në xhepa. Atëherë është bërë një manovrim. Manovrimi i parë është, Durrësi e ka taksën e infrastrukturës 4% ose që ka Tirana 8%. Kurse taksën e sociale e ka 3% që e ka të Republika. Atëherë taksa 4% dhe taksa 3% janë bashkuar dhe janë bërë pjesë e kapitalit investitus të kompanisë ATSC. Janë pjesë e kapitalit. Përfshirë dhe truallin, tokën dhe detin, kjo kompani ka hyrë në tender dhe ka krijuar ndërmarrje përbashkë, është ndërmarrje përbashkë. Durrës Marina është ndërmarrje përbashkë e regjistruar sipas legjislacionit shqiptar. Dhe të gjithë detyrimet që vijnë, tani këtu ka gjë shumë të mirë, por unë di si e kemi kohën. Nëse dikush lexon statutin e saj. Mira ka gjithmonë kohë. Ja po them, statuti i kompanisë dhe sidomos akti themelimit i fshin të gjithë mjegullnajat. Askush nuk ka lexuar aktin e themelimit të shoqërisë. Askush nuk ka lexuar statutin. Nëse do të them që në statut, edhe unë nuk e di, po të më kisha thënë më përpara që do të takoja Alabarin, do të kisha thënë që të lutem pyetë për dy gjëra. Cila është gjëja? Sepse debati ka qenë shumë i madh dhe grupi ekspertëve ka qenë i papar. Kryeministri Rama ka nxjerr një vendim që e ka në datën 3/12/2021, që është turdhë kryeministët për të negociuar marrëveshjen. Dhe po që se pyesni dhe merrni vesh cilët janë negociatorët e kësaj marrëveshje për fshirë dhe tuaj, do të kuptoni pse nga 32 kërkesa që ka bërë Alabari, vetëm 5 janë miratuar. Dhe tani po shpjegoj shumë shkurt pjesën që lidhet me aktin e themelimit. Ka 26 detyrime që mund të ketë një ndërmarrje përbashkët. Dhe të 26 detyrimet që janë vendime që merren nga asambleja e aksionarëve, nuk mund të miratohen pas 75% të votave, që do të thotë që në të dy kompanitë shqiptare dhe tuaja, nën drejtori CEO-ja, zëvendës CEO-ja është gjithmonë shqiptar.
Pra, në qofë se kej kompani ku jutar 20% ala bari dhe 60%, jo karanci për vendimarje. Jo, jo, për publikun, shiko, karanci për vendimarje. Ma le ta shpegoj, ma le ta shpegoj. Kjo është problemi se edhe unë, do më dhe në që jam ledzusi kualifikuar, nuk kuptoj, jo, pëse i jam bua leqe ato, po për arsye sepse janë shpegimet karakterit teknik. Unë do të pësë tjesht me që ti ekonomine një më mirë nga mua. Se më shiko, orë zëtë tre, zdo ndërtus këtu, zdo ndërtus të kur vetet blejt e njerisa dhe ndërtoj, zdoj 30-35% dhe toks. Ka që ka vajtë në Tiranë të 35. Dhe tani ne jemi në Durrës. Shteti shqiptar që e ka gjithë të tokë, që pastrohet se do i ki porti ande. Jo, si kën portin, kjo është gabim që temi, nuk i kënë asë portin. Aja si përfaqa që lirohet, 850.000 metra. Jo, s'ka lidhe me portin. Ure se kri, a lirohet 850.000 metra? Jo. A s'lirohet? Jo. Me të mënda këti? Jo, bro, ja të t'japë koli tani që t'i nëzjerë në slajde të temi. Atere, kjo është më keq akumë. Ja të temi. Se kjo do thotë fukër shërë me qëtetarë. Unë po të themi një, ma shpegohet me që nëse... Tani, o bëj pytjet e pritë përgjigjet, pytje ime shumë tjeshtë. Ose në do bësh pytjet e do përgjigjesh vetë, në që se unë ka... Unë ka projekte e pranajme. Se unë, e kuptonë, po unë jam gazetar pak mi vjetër se ty, do të flasim gjera që kuptonë publiku. Dhe unë bëtë them, në qovë se unë kam 30, dhe kam të trollin këtu, dhe ti që vjenë në ndërtosh, do mjabësh 35% kësaj, atër e shtetë shqiptarë thotë që shumë mirë, unë kam të si përfaqe toke, dhe 35% janë mija direkt në gjepë, s'ka nevoj të krya DC-a, 4-a, 3-a, 2-a, 1-a, sepse 35 është e imi që tu. Forma klasike që në zjerë, shdo katundar Tirane, dhe shdo katundar Shkodë. Kjo është e zgjidhur. Prap, kjo është temeli e para. Tani, në qovë se unë i kam këto, në qovë se unë i kam këto 35-ën, sepse si përfaqa ime, dhe unë bëj një tender, nuk e kam në aspektin që tha koli me drejtë, se tenderi bëhet, hajtë se s'po pjesin për Evropën për këtë, s'ka rëndësi kjo. Jo, duke, nuk tash nuk po pyes, nuk tash nuk po e lëndë, mos ta prekë më pjesën. Ta zëmë që të na fusin shpullë të vetë. Po nga ana tjetër, nuk më thuj një projekt tu me tender që ka funksionu. Ma thuj një, po ma të një... Jo, kam funksionuar, se ka funksionuar, austriakët funksionojnë. Jo, jo, edhe ato që përmëndën pak mërëpare janë oferta e pakërkuar. Po këtë prapurë e një njërë, barri. Sitma, dhe... GFI-a janë oferta e pakërkuar. Në qofë se unë. Se unë këta në gullmuar, po nuk me një kompanit vetë. Me një kompanit vetë. Që kjo ka shënë një ofert e pakërkuar nga kompanit e barri. Shprej interesi. Një minut, një minut. Që të bëj këto ofert në pakërkuar ala barri, duhet i venë mënd që ta bëj këta që ati, do thot, i venë mënd një natë bukur vere, që është duke një këtë portin që këtu, më epni mua këtë si përfaqen, bëjmë i port bukur. Që janë këto, mua? Ta shpegojmë. Jo, nuk ka që shumë shpegojmë, se këto unë i di më mirë sa me në të tjetë. Qërto, qërto, duhe një oferës pa kërkuar, pa e barë. Duhe tjetë një si përfaqe e lirë, zë. Po, është si përfaqe e lirë. Jo, ta shpikun. Kusha është, pa në të fyrë që parë. 800 metra, 806.000... A, pra, këta, ti më thejnë qësë është? Po, një minutë, pra, se tani unë flasë, ti më ndërpret. 806.000 metra gatrorë që janë në projekt, vetëm 400.000 do përdorën përndëtime. 400.000 janë lulishte, parqe, e tjera, e tjera. Pra, 400.000 janë pjesë që do përdorën. Në qofë se do të kisha mundësin që të jau të regojnë... A janë 800.000 fjallë? 806.000 metra gatrorë janë si përfaqe e lirë që duhet të shfrytëzohet. 400 janë për ndërtim. Tani, me qenë se ymë të portin, në qofë se do të më lejosh, do të temë vetëm i gjë. Në 2009, kompania holandese, Royalis Eskand, ka qenë në Durrës, ka bërë projektin për transferimin e portit Durrës. 2009. Për ta ishë pra nga... Për ta spotuar nga një port trektar që ishte aty ku është sot, në një vënd tjetër, dhe e ka bërë këtë projekt. Në 2013... Për punë qa vëndja, për nuk dje? Nuk ishte për Porto Romano, jo. Kini parasysh që ishin vetëm depozitat bregdetare, ishin akoma aty. Kompania punoj dhe në 2013, bashkë me 5 kompanit tjera, sepse kryoj një konsorcium, erdi dhe soli projektin në basë kaq vitesh, 2009-2013. Në 2009 janë miratuar, në qofë se dikush ka interes të shkoj të këshidhë bashkak i Durrësit dhe të gjej dokumentat si që kam gjetur unë. Në 2018, Royali thot, unë jam gati, kanë konkuruar 14 kompani me Royali dhe ka fitur Royali për të bërë portin e ri të Durrësit. Dhe portin e ri Durrësit nuk është mbyllje e portit ekzistues. Mbetet porti ekzistues. Kurse portit tregtar ikën që aty Kromi Bakri që përmendim ne tash, ikën që aty dhe shkon në Porto Romano. Po çfarë pjesë e portit mbetet? E gjitha si çesh mbetet. Transporti. Ata që nuk lëvizin janë tragjetet janë aty. Tragjetet janë aty. Kalata lindore është aty. Do rregullohen apo? Pjesa që lidhet me tregtin, pra pjesa që është me kontejnerët e Emirates, që kemi katër, se kemi katër kontrata konvencionale aty, aty ka një problem të madh, po të pyesësh për turqit e tjerë, po edhe kjo zgjidh dje. Megjithatë, pjesa që është tregtare spostohet tek te porti i ri, që kushton në fazën e parë në Porto Romano, i cili deri de facto ka filluar të funksionojë si i tillë. Porto Romano është sot, sepse ne kemi pontirin, kemi kompanit hidrokarbure që janë aty, kemi depozitat bregdetare që janë ende, gazi lëngshëm, bën 50 milion euro.
pirobarja se s'duhet të përmendemra, po kompanitë janë aty, kanë bërë pontilin, janë gati, aty kryen të gjitha funksionet për karburantet në momentin e parë. Dhe me thënë vërtetën ka një gjë në Zargo, të paktën nga ai sa kam parë unë. Për shembull, ti kur shkon qoftë tek porti i Barit, është nuk është port i vogël. Është ndar. Kan marina, ta marina kanë vetë. Ndar, marina. Në qytet është porti i Barit, ose i Tirës. Marina dhe pjesa e tragedeve është pastaj pjesa tregtare komerciale është është në port diku tjetër. Po të shkosh në Singapore, edhe në Singapore është të shkosh në Hong Kong, janë të ndara. Unë po e them që në Durrës tregtare, në distancë ndoshta edhe të përafërt me Durrësin në Porto Romano, ëh. Nuk është se ka ndonjë. Unë po them që porti është në vetëre nuk është gjë e keqe kjo është. Po diskutimi që është gjë e mirë si tragjedi. Porti gjë aty për problemin që ta bësh. Porti udhëtarëve që kemi sot dhe çdo gjë tjetër që lidhet me këtë sistem që kemi sot mbeten aty ku janë. Sigurisht që përmirësohen mbi bazën e këtij projekti. Porti tregtar i gjeti. Po e pa sepse është zona e tragjedeve dhe koncerteve. Zgjidhja që kanë bërë, zgjidhja që kanë bërë holandezët në konceptin tim është një zgjidhje e gjuar. Unë kam parë disa projekte të tyre. Ata nuk donin. Pra, thonë që ka qenë një projekt i tillë që në 2009. 2009 në shtesë porti tregtar dhe në 2013 kanë konkurruar 14 kompani. Dhe mbasi kanë konkurruar 14 kompani ka fituar kompania holandeze përsëri, por tani ka paraqitur projektin jo vet, po si një konsorcio. 5 apo 6 kompani në dinë numër sakt. Kompania bëri një zgjidhje që interesonte edhe publikun shqiptar dhe qeverisë shqiptare dhe financave shqiptare. Zgjidhja ishte nëse ne do ta vendosim Porto Romanon në det, ne kemi problem të mëdha për shkak të cekësisë apo një gjë tjetër. Atëre, aty u bën një zgjidhje. Një zgjidhje ishte ajo që kërkonte NATO dhe aty është vendosur edhe një segment për forcat e NATO-s dhe një zgjidhje tjetër është që porti do hynte në brendësi në Porto Romano, siç është pjesa sot e atij projekti që kemi parë çditë. Por duke qenë se kostot financiare nuk dilin as për ta ndërtuar portin, as për të vazhduar funksionimin, holandezët bën një zgjidhje të zgjuar. Zgjidhja e tyre e zgjuar ishte ne do t'i bëjmë këtë port, por duke qenë se nuk kemi as mundësi ta alokojmë aty mallrat që duan, do t'i shpjem të gjitha mallrat në Prishtinë me një ekurut. Aty kishte edhe problem tjetër, aty ka një sipërfaqe shumë të madhe, Damir Faslić, i cili ka investuar. Po, ka investuar është aty, ka depozitat brekëtare ai të naftës. Dhe ka disa vite. Problemi është që ngjitur me këtë territor, ku ka qenë më përpara ndjes pas të xhevatrira e të tjerë, ka sa probleme të cektinës, dhe të pronësisë, po nuk afrohen dot pronësisë, nuk afrohen dot anijet, aty nuk afrohen dot anijet as për të kashkuar karburante sepse do thellësi. Projekti ka zgjidhur krijon 16 metra thellësi në brendësi të tokës. Dhe ja jep mundësinë edhe Prishtinës, madje me që u bëm lidhja e qeverisë para dy javësh në Struk, i tha mundësinë e Strukës që ne e kërkojmë, po meqense e kurudha është, meqense rruga që e kurudhore ndryshimi i që bëhet rrugës Elbasan deri në Bistric, se tani u ndryshua loti i tretë, kjo rrugë krijon mundësinë që për të mos bërë tunel Bektelenka, se Bektelenka është aty po bën rrugën e re. Po që të bënte 6 km tunel dhe të paguante për një tunel, nuk vlinte që të shkonin këto makinat tona. Atëherë u gjet Lugina dhe në Lugin të gjithë kontejnerët që do dalin nga Durrësi do kalojnë në Struk. Ku është porti i Të vejmë dhe kjo se kjo më intereson. Unë pash më ram dhe një sëqarim, dhe një emision tjetër të sëqarimin që u bëhat, se për mua lajmi i fundit më i madhi, dhe për shkak se kam shkuar, jam shikëzuar personalisht se kam shkuar prej 30 vjetë shresht për koridorin e 8, është që pa pritur, Evropa dhe vendose dhe kjo që ta Bardi e pre koridorin e 8, pa diskutim, sepse... Ka një letër të fshet që nuk e kam bërë publikë, më falë, një letër të ministrit të jashtëm të Malit të Zi, më falë, të Macedonisë Veriut, të Kosovës dhe të i është drejtuar Shqipërisë, dhe ka 3 vjetë që e mban dikush në sirtar e nuk e të regon. Kjo letër u aktivizua nga Bashkimi Evropian. Është një letër në cilën kërkohet duhet të dalim pa tjetër në Burgas. Tani, duhet të dalim pa tjetër në Burgas. Mos ja u shekëtë se kjo është... Kjo është ajo që ka shkruar. Kjo është ideja vjetër në Zarkës, po. Për para 3 vjetës një dark private me kryeministrin anterishëm Zaev, kemi diskutuar fikse të histori. Dhe po e tregoj për atë që u bisedua dhe mbram. Maqedonasit kanë qenë të mërësisht qartë për këta dhe do vinë në, jo në qafën e Thanës, por në përmjet asaj Luginës, ishte një, prap një lajmë shumë i gëzuar kë, do më thënë, sëpse kostot bëheshin minimale. Pra, në Bistricë është një Luginë dhe dekë në Bistricë. Kalohet atë rrugë e vjetër, thënë, e Librazhë dhe gjatarve të kosa e më rogjës, dhe këtë unë. Dhe ajo është, pa diskutim, gjëra me madhe, që do më thënë pash, nga kjo është koridori 8, që është aprovuar me lekë të Evropës, sepse në përpara 3 muajsh Rama tha që ne do të zgjerojmë vetëm 3 korsie, ku diun një histori e një shteti që prej 30 vjetësh nuk e di se ç'do të bënte me këtë rrugë që është themelore, dhe që lidhet me portin koridorin 8. Po. Koridorin 8. Ndër lajmi më i madh ishte ky. Pastaj fillojmë
domethënë koridori 8 dhe inkohësisht kjo rruga që çon vetëm rrim të Durrës. Tani vim të Durrës. Tani vim të Durrës. Ai problem me koridorin ka një gjeopolitik që lidhet me Greqinë.